tani neve spagu edhe spagu shkëta kemi kemi bërë sikur do na shpëtosh Shqipërinë nga lemeria e gënjeshtrave, maskaradhëqeve, korrupsioneve, të pavërtetave, të cilat shiten si të vërteta në të përditshmën e shqiptarëve. Spagu e ka marrë këtë gjë përsipër në gjykata që nuk funksionojnë, në një sistem drejtësie i cili është çartafillosur për shkak të reformës, vetëm Spagu është një entitet juridik të cilit i varen shumë detyra. Nuk e di, do kemi shumë përgjigje nga Spagu. E kuptoj. Por gjithsesi, 2017-a, a përkon edhe si kohë kur aso kohë e vërtet u kërkua një hetim pikërisht për këtë çështje dhe që vetë si shtatë zoti Basha i kërkoi drejtësisë në mënyrë që të hetoi lidhur me këtë, më pas drejtësia i hodhi poshtë akuzat. A e bën kjo pak më të qëndrueshme të gjithën këtë? Tani ka një gjë. Në qoftë se ne nuk kemi nga ata lidera politik kaq naiv që të prekin legët vetë me dorë, një e parë. Gjithmonë ka një dorë të dytë apo të tretë. Është gjithmonë një dorë e tretë, e cila është një dorë më e vështirë për të vërtetuar lidhjet me dorën e dytë dhe me dorën e parë. Pra, e them këtë në mënyrë më popullore. Pra, këta nuk i prekin legët me dorë, dikush tjetër, pasaj dikush tjetër, merret me menaxhimin e tyre. Gjithsesi, pra është një proces shumë i vështirë investigimi dhe shumë i vështirë dhe është çështje politike që ti të deklarosh më një herë dhe të thua që po, Lulzim Basha i mori këto legët se i duheshin për të bërë lobim në Amerikë, për të bërë foto me Trump. Kjo më duhet se ka qenë paka shumë një nga strukturimet. Ose i duheshin për fushatën elektorale të Partisë Demokratike. Në platformën e Partisë Demokratike, të paktën në atët politikës jashme, u me ndoj që kanë qenë gjithmonë një politike jashme e Partisë Demokratike konsekuente si aliancë ndaj NATO-s, konsekuente që Shqipëria është në perëndim, konsekuente që marrëdhëniet me Moskën kalojnë nga Washington dhe jo nga Tirana. Pra, ne nuk kemi, ose nga Brukseli, ne nuk kemi një marrëdhënie të pavarura me Moskën, ne kemi marrëdhënie cilat janë të përbashkëta nga Bashkimi Evropian apo nga Aleanca Atlantike. Në këtë rast po themi që marrëdhënia me Moskën kalon nga Brukseli, nuk kalon nga Tirana. Kështu çfarë do bënte, po themi Partia Demokratike në 2017? Mund të sillet destabilizimin e vendit dhe kjo mund të interesonte rusëve. Dhe kjo ka qenë një nga teoritë, një nga hipotezat, të cilat janë një hap larg teorive konspirative, por ja vlen Baraçian të rikthehen. Ka qenë një tendencë që pasi doli Çadra, u krua një tension shumë i madh i Shqipërisë. Po mendoj që nuk mund të paraqyjmë ne çdo tendencë opozitare si një tendencë për destabilizim, i financuar nga potenca apo nga fuqi të treta. Ju thoni se këtë çështje e zgjidh dhe duhet ta zgjidh Spaku. Nga ana tjetër, Floriana Garo, zëdhënëse e PD-s, doli pak më parë nga seria e Partisë Demokratike dhe kërkon rihapje të çështjes. Pra, në një farë mënyrë, bini dakord me këtë zgjidhje? Jo, unë mendoj që kur në çështje nuk kemi të bëjmë me gjueti shtrigash, pra dhe tendencioze, mendoj që çdo rihapje, pra çdo vënie pikave mbi, është në të mirë të ati që është i pafajshëm. Pra në qëse Lulzim Basha është i pafajshëm, në qëse miqët dhe shokët e ti që kanë me agjua fushatën elektorale apo PR-in e Partisë Demokratike në 2017 janë dorjasht nga kjo aferë apo nga kjo akuzë, atyre u bëhet mirë. Ma dhe kjo do ishte një rast i mirë për Lulzim Bashën për të kthyer në politikë, në qëse është i pafajshëm, që nga i akuzuar të bëhet akuzues. Pra, në një strategji elektorale, i akuzuar i Basha mund të bëhet akuzuesi Basha, dhe sepse kjo është politike vjetër.